Vllaznia U-21 ka realizuar një fitore të rëndësishme teksa në javën e parë të fazës së dytë ka mundur në transfer të ekipin e Akademisë së Futbollit Elbasani me rezultatin 1-2. 45 minuta të pjesës së parë kanë qenë përgjithsisht të dominuar nga skuadra kuqeblu, e cila përpos disa rezultateve dhe rasteve të rrezikshme në portën vendase, në minutën e 35 arrin të shënojnë me autor Ehren Hoxhën. 21 vjeçaret e Vllaznisë vazhdojnë të luajnë shumë mirë edhe në pjesën e dytë dhe ndërkohë që kur pritej goli I dytë, që do të ishte edhe goli I qetësisë, janë vendasit të cilët arrin të shënojnë me anë të futbollistit të tyre Hida, duke barazuar rezultatin 1-1. Një mbrazim ky I përkohshëm I cili qëndron në fuqi vetëm 7 minuta, sepse në sken del goladori Kevin Dodaj, që me golin e tij në minutën e 58 rikthen avantazhin në favor të Vllaznisë. Minutat në vijim shoqëron me luftë të fortë sportive nga të dy kampet përkatëse, vendasit në kërkim të golit të barazimit dhe Vllaznia për të mbajtur në fuqi avantazhin. Për të theksuar është se skuadra e teknikut Borshi në minutën e 71 e në vazhdim ka luajtur me një futbollist më pak, sepse arbitri ka ndëshkuar me karton të kuq diskutueshmin Maliqin. Megjithatë, kuqeblut ja kanë dalë pasi minuta e 90 lënë në fuqi rezultatin e minutës e 58 avantazhi 1-2 në favor të Vllaznisë. 3 pikë shik sa ndeshje që në Vllazni në kuotën e 19 pikëve, vetëm 2 pikë larg vendit të tretë. Ndërkohë që objektivi është përfitimin e titullit kampion.